Shqipëria do të mbajë konferencën e dytë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian më 15 tetor. Ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, përfshirë edhe Greqinë, kanë marrë vendim të mërkurën që Shqipëria të shkëputet nga Maqedonia e Veriut dhe të ndjeke vetë me rrugën drejt anëtarësimit në Union. Lajmi konfirmohet për Euroaktiv nga një zëdhënës i Bashkimit Evropian. Rruga drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian për dy vendet ballkanike ishte e bashkuar në fillim të nisjes formale të negociatave në verën e 2022-shit, shkruan Euroaktiv, duke shtuar se mos marveshet me Shkupit dhe Bulgarisë blokuan hapin e grup kapitujve, duke ndikuar edhe në progresin e Tiranës, tashmë Shqipëria pritet të hedh hapin e rallës në mes të tetorit, ku në konferencën ndërqeveritare do të hapet kapitulli i parë. Grupi i parë i kapitujve që do të negociohen në dy konferencat që pritet të zhvillohen brenda vitit, e para më 15 tetor dhe tjetra brenda dhjetorit, do të lidhen me prokurimin, statistika, gjyqësorin dhe të drejtat themelore, drejtësia liria si dhe siguria dhe kontrolli financiar. Ky është një lajm i mirë për Shqipërinë në përpjekjet e saj për të përmbushur kërkesat për të vijuar në rrugën e saj në BE, shkruan ndër të tjera Euroaktiv.